një 22 vjeçar është gjetur i vetvrarë me armë zjarri në Fushkruj. Viktima është Markelet Çypi, i cili ishte kthyer nga Italia 2 ditë më parë. Ngjarja ndodhi në fshatin Gramës rreth orës 21:30 të mbrëmjes së kaluar. Policia bëri me dije se i riu u gjet nga të afrin brenda automjetit tip Fiat, pranë banesës së tij. Ndërkohë policia sekuestroi armën e zjarrit tip pistolet, të cilën 22 vjeçari e mbante pa leje. Policia nisi hetimet për të zbardhur rrethanat e ngjarjes, por ende nuk ka të dhëna për shkaqet që çuan të riun drejt aktit ekstrem.